Do të flasë për WAW-un sepse është dashuria ime sigurisht. Por thuje se çfarë është WAW? Women Alb Women Alb World, shoqata internacionale grave në grave shqiptare në botë, nëse linë Gjenevë. Që ti je kryetare? Sigurisht, jam themeluese dhe kryetare, po desha të dalë te kjo. Do të thënë ka qenë gjithë procesi që kemi bërë me rrjetin e bizneseve, të cilën unë ndjesha dhe mirë dhe isha përgjegjëse në media. Që erdhi WAW, që erdhi Women Alb World. Sepse krijove kontakte dhe pej që mund të shtosh vlerë. Po. Pash një gjë të jashtëzakonshme, që grat në janë një resurs shumë i madh në diasporë. Mirë po, janë më pak të dukshmet. Janë ato që rinë gjithmonë në backstage, janë gjithmonë ato që, sepse kanë një punë shumë të mirë, janë shumë mirë të integruara, gjithmonë dalin burrat për shkak të shoqërive patriarkale nga vima, dalin burrat në plan të parë. Unë të betohem, kam qenë e vetmja grua në rrjetin e biznesit dhe vazhdimisht u afrosha, vazhdimisht u afrosha. U afrosha që, ju nuk ka mundësi mos të ketë gra që bëjnë biznes, por ju duhet i lini. Kjo gjëja ka ndryshuar sigurisht me WAW-un dhe vendosa të krijoj WAW-un edhe për këtë dominancë të madhe që kishin burrat në jetën edhe në diasporë. WAW është krijuar në 2019-ën, është shoqatë internacionale e krijuar që në fillim me idenë e bërjes ndërmarrjeve sociale. Për të krijuar shërbime për gratë dhe po krijove për gratë ke dhe fëmijët, gruaja shqiptare merret dhe me fëmijët, po sigurisht përfitojnë dhe burrat, sepse edhe emigracioni, edhe Zvicra nuk është më si në 2000, nuk është më se, do të thënë, gjërat vijnë duke u ngushtuar probleme, si më thënë, edhe punësimi dhe pjesa e kësaj moshës së tretë, krizat e ndryshme që bien, gjitha pasqyrohen dhe pasqyrohen kur në atë që është më e dobët. Dhe pjesa më e dobët është emigracion, të ardhurit, se ti je i ardhur, dhe te ky emigracion, dhe pjesa jonë shqiptare, ku bie pesha? Te gratë. Vi s'pukuj të vejnë shpejë tani, nëse ke edukuar një burë, edukon njëri. Nëse edukon një grua, edukon një shoqëri. E, kjo është një nga motot që kemi pasur në... Po, une e kam besuar këtë me ko, që edukimi i shoqërisë të mund dhe gratë. Sidomos, mendoj unë, është pak më fort, më fuqishë për gratë në diasporë, sepse mendoj për arsyet që në diasporë, ato gjithmonë rrinë në backstage, rrinë nga pas. Rrinë gjithmonë në backstage. Janë burrat që dalin për parë. Po, janë burrat që dalin. Dërsa, në përvëndet tona, në Shqipëri, në Kosovë, e të tjerë, ka edhe gra që janë në front, sepse kanë mbështetjen e shoqërisë, të familjes, të njerëzve të afërt e tjerë. Ne kemi presidentin e Kosovës, se kemi femër, presidente. E dyta presidente, pra kishim atë fetë e jagën, tani kemi këtë zonjën tjetër, së më vjen emri mua. Vjus Hasnani. Vjus Hasnani. E një zonjë vërtet, në fakt edhe... Unë e kam shumë gjanë, më pëlqenë, buzqeshja, statura, karizma... është një politikanë, vërtet, edhe me shumë karizma. Shko është njëri. Pra e kuptoj që ti është njëri që ka një shtyllë kurrizore. Pra unë thot që unë do mbaj këtë pozicion dhe mban atë pozicion. Edhe nëse humbet nga pjesa politike, mban atë pozicion. Kishim sa një shumë si ajo. Si vjosa, po, kam qenë gjithmonë që dhe... Dhe ishte shumë mirë. Do t'ishte vërtet shumë mirë. E, përshëndesin vjosa. Por, është edhe kjo, Eglen, që gratë atje ka shumë vjosa atje. Ka shumë vjosa në diasporë. Mirë po, burrat kanë dalë më shpejt në emigrim. Ato janë...
si më thënë, kanë ndënjur pak më mbrapa, kanë ndënjur më... Gjithmonë në backstage se hasë fëmijët dhe sukseset e tyra, e beson do të nxorë njerë doktorët e shkencave në Zvicër. Dhe pikërisht dy gradë nuk i nxorë. Doktorë e shkenca është në një fushë të caktuar, të fushën e ekonomisë sepse ndjeje nga afër. Dhe pikërisht dy gradë nuk i nxorë. Do thua shti e mase ato s'kishin vajtur që s'doli fotoja dhe... Mi po, i takon shoqërisë që edhe pak t'i nxisim, se unë e kuptoj që një njeri që është doktor shkenca është, do thotë që do bëjë një shoqat, edhe kur t'i ofro. E kuptoj. E ka atë, sepse ajo është e vetë bërë, e ka pasur sakrificat jetë zakonshme për të arritur aty ku është. Por aty mund të shtoj edhe më tepër vlerë. Por, më takon mua, më takon, ju takon stafi tiju, ju takon gotave tjera që janë aty, të fillojnë të bëhen atraktive, të tregojnë saj që kjo është një platformë serioze në cilën është do fjale jotja, është edhe ne tregojmë që kemi një vlerë, po dhe ato tregojnë që shqiptarët mundën, sepse shumë e rëndësishme të kjo pjesa tjetër. Kur ti kërkon të japësh një platformë jashtë, të thuash që unë jam shqiptare, po jam shumë mirë integruar, ju mjafton të shikoni në këtë sit, jam pjesë e kësaj. Ku? A para UAW, ku ishte kjo? Jo, si ishte. Do thuash që kjo do kohë, do investim, do t'impenjohesh, sepse çdo gjë do kohën në vetë. Do energjinë, do vizionin, do angazhimin. Por, nga ana tjetër. Do para. Kjo është një burim i madh për të ndihmuar shumë të tjerë që kanë nevojë për këtë frymëzim. Sepse kur unë shoh një si Vjosa, se morëm presidentin e Kosovës, unë frëmëzohem që gratë mundet. Nëse unë nuk shof as një herë, atëherë unë të më po unë qëtua. Ja kjo është e gjitha qka deshëm dhe duham të bëjmë me UAW. Dhe për këtë unë vendosaj që të kemë një komitet që është i domosdoshëm, sepse ka një arktare dhe një sekretare përgjithshme dhe kryetare, dhe dy borde, janë shumë të rëndësishme borde. Bordi e internacional, gra shumë njërë të integruara, që do të thotë kanë profesionet mire, kanë për shkolla e shtetit, dhe punojnë administratat e vëndeve, njojnë administratat e vëndeve, por që kanë të shirë edhe të kënë këtë pjesën të angazhojnë. Angazhimit ose të njojnë pjesa shqiptarëse, dhe ndoshta të kontribuojnë me kohë të pjesëshme të tyre, me imazhin e tyre për të frymëzuar gra të tjera. Dhe ka edhe bordi eksperteve janë mjeke, juriste, stiliste, të gjitha profesioneve që ato janë, por janë eksperte, kanë një punë të mirë në vendin ku ato jetojnë. Dhe çfarë të dalë prapë të rjetëzimi që bëm tek, çfarë do të bëjë UAW? Qëllim kryesor ka pikërisht lidhjen e këtyre grave të mirë integruara, së bashku me studentët që dalin me stage-et, ju e dini që jashtë stage-et janë, mund t'a bësh në një kompani shqiptare dhe mund të ndihmoje ose në një shoqatë shqiptare dhe mund të njihe stage-i që ti bë. Dhe me ekspertët ngrihen projekte dhe këto projekte implementohen kudo, ndaqë në vëndet ku ato jetojnë, ndaqë në vëndet tona për Balkanin apo për gjitha vëndet e tjera. Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Veriut, Malësi. Dhe, ashtë e mundur kjo? Në fillim të dhe, pa asja, jo. E disa eksperte kemi? Sa të duash. Ti është zakonsh me femrat edhe jashtë, gratë dhe vajzat shqiptare, janë më shumë në numër se sa djemë që ndjekin universitetet. Pa ka bërë dikush diçka që ti grumbulloj, sigurisht nuk është e letë. Pse s'është e letë? Sepse ato janë të bëra në një farmasë. Janë të arrira. Ato nuk ka nevoj t'i nxjerrësh ose UAW-t në vetë vete. Nuk ka për qëllim të nxjerri dikë që nuk është.
ka për qëllim të rrjetëzojë ti këtë që është. Dhe për t'i bindur ato që me një kontribut të vogël ti mund të ndihmosh shumë. Sepse ti e ke pjesë të profesionit atë gjë, po thjesht rrjetëzimi i informacionit që kalon e bën atë që të ndihmosh edhe shumë gra të tjera krijon shërbime nëpërmjet WAW. Kjo është edhe konstrukti WAW.